Mirëmbrëma të dashur miq, me rastin e ditës poezisë të hapur një konkurs në Mbar Shqipërinë dhe ne si qyteti më i ri i këtij territori, kemi vendosur që sot të dalim me një poezi tonën dhe këtë nder mua ma kanë lënë mua që ta mbaj. Po e që dhe kapelen, se me thonë drejten, fjalët janë të një rilindës i shumë të madhë që duhet ta respektojmë në këtë konkurs të hapur. Grua, se shmu pri shkandari, nuk është më i pari, që spërton të ditë e natë, e ndisi si baruti thatë. Lëre grua se shmë gjeti, nuk më bindet më leti, ky bandil që çante e rret, nuk i ngre kryet për pjetë.